Blerando ka ngasmuar Edonën duke i thënë për amendo Albën në finale me ty, por si pas Edonës ajo do të dalë të premten dhe nuk do të arrijë në finale. Gjithashtu i ka rrëkuar Blerandos të mos flasë fare. Në spektaklin e 25 vjetorit në Big Brother Rip Kosova 2 u lëshua një video, në të cilën të përfshirë Blerando dhe Alba Vukaj. Këngëtari shihet të jetë në pjesën e tualetit me bukuroshin shkodrane, ku edhe bëri një veprim në kundërshtim me rregullat e vëllait të madh. Brenda materialit Blerando shihet duke ia hequr Albës mikrofonin dhe e lëshon ujin për të bërë zhurmë. Pas këtij veprimi dyshja bisedojnë diçka që fatkeqësisht nuk dëgjohet. Ata e sqaruan mohabitin e tyre dhe thanë se nuk ishte diçka për të mos u dëgjuar, thjesht një sqarim. Për këtë konkurrenti u dënua nga vëllai i madh i cili e dërgoi direkt në nominim. Ata tashmë janë kthyer në miq të mirë, ku këngëtari tha se ka shprehur 1% për bukuroshin shkodrane. Alba në anën tjetër tha se e shih Blerandon vetëm si shok dhe se nuk ndjen akoma për të. Ndërkohë Zeshkanja mori vëmendje me një deklaratë për Blerandon, derisa shtoi, po flas me Blerandon haroi gjithçka, 4 ditë pa të si një muaj. Kjo nga banorët u cilësua si një deklaratë që bën një person kur është i dashuruar. Alba e kundërshton një gjë të tillë, duke thënë se ndihet shumë mirë me të. Sidoqoftë, pritet të shihet se si do të jetë raporti i tyre në vazhdim.